Ambasada e Italisë në Kosovë ka mbledhur në Prishtinë njohës të trashëgimisë kulturore dhe drejtues të institucioneve të kësaj fushe për të mbajtur punëtorin me temë trashëgimia kulturore, nevojat e Republikës së Kosovës dhe eksperienca e fqinjive të saj. Me këtë rast, ambasadori i Italisë në Kosovë, Pero Cristoforo Sardi, tha se aktualisht restaurimi është një temë shumë e rëndësishme edhe për Italinë. E adesso, oggi, approfondiamo il... Sot do të thellojmë më tej profilin e restaurimit, sepse edhe për neve në Itali tashmë kjo temë merr një rëndësi shumë të madhe, duke u bazuar në atë çfarë po ndodh këto ditë në vendin tonë nga tronditjet e tërmetit. Dëmët që ka shkaktuar ky tërmet janë të mëdha dhe restaurimi do të jetë një problem shumë i madh, jo vetëm i shtëpive e i fabrikave, por edhe i trashëgimisë kulturore italiane. Do shta i keni parë të gjitha fotot e katedrales Noko, e cila është një kryevepër e artit të mësjetës dhe tashmë asaj i ka mbetur vetëm fasada, si në për skenat e filmit. Më vjen keq nëse fola shumë për tragjedinë italiane, por desha të ndërlidhem këtu për të nënvizuar rëndësinë që ka restaurimi dhe që mund të ketë edhe në këto vende për mbrojtjen, rizbulimin e trashëgimisë kulturore. Drejtoresha për trashëgimi kulturore në Ministrinë e Kulturës, Vjolca Aliu, tha se rikthimi i bashkëpunimit mes Ministrisë së Kulturës dhe Ambasadës Italiane është i rëndësishëm për të dy palët. Do të shpreh falënderimin dhe më vjen shumë mirë që Ministria e Kulturës dhe Ambasada Italiane rikthejnë bashkëpunimin. Do të falënderoj të gjithë ata të cilët kemi bashkëpunuar dhe më herët dhe ka qenë një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë dhe shumë i nevojshëm për institucionet tona, një bashkëpunimi cili ka ndodhur drejt për drejt në nëmbjet institucioneve, gjithsesi i kanalizuar për mes Institutit Qendror të Romës për restaurim dhe i mbështetur si i plot nga ambasada e Italisë këto. Zëvendës ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Arben Papa, tha me këtë rast se trashëgimia kulturore në Kosovë përfaqëson vlerat shpirtërore të shqiptarve. Trashëgimia kulturore në Kosovë, qoftë materiale, qoftë shpirtërore, është një nga vlerat, një nga thesaret me vlerat të vendit. Në këtë punëtori prezantuan përvojën e tyre edhe përfaqësuesit kryesor të trashëgimisë së Kosovës, drejtuesit e Muzeut Kombëtar dhe Institutit Arkeologjik të Kosovës.